Remonti i rregullt që bëhet se cilin vit sapo i është kryer. Një ndërhyrje dhe më e madhe se kjo në termocentralin Kosova B është para parë të bëhet më 2026. Aty përfshihet rehabilitimi kullës ftohëse të saj, për çfarë tashmë është hapur tenderi prej 3.2 milion eurosh. Në njoftimin e Korporatës Energjetike të Kosovës, thuhet se shpallja e hershme po bëhet që të ketë kohë për para përgatitjet dhe prodhimin e materialeve të nevojshme për rehabilitim. Ky proces që po konsiderohet i zakonshëm pritet të ndikojë për të mirë në prodhim. Edhe prodhimin mund të rritet, sepse kur janë temperaturat e larta, ti duhesh me reduku dikun pajisjet e caktuara që me mujt me punu. Kur janë temperaturat në rregull, ti i grah bllokut me fuqi maksimale dhe kjo ndikon. Për rehabilitimin i cili parashihet të kryhet për 45 ditë kalendarike, do të ndalen njësitë B1 dhe B2 të termocentralit Kosova B. Kjo është i domosdoshëm edhe për prodhimin e energjisë elektrike, sepse ai ul temperaturat, sidomos kohën e verës, përmes ujit të ftohur të pjesëve rrotulluese që ka në termocentrale. Është domethënë një prej proceseve transhishme në Kosovën B. Afati për dorëzimin e ofertave për këtë tender është deri në orën 12 të datës 25 shtatorë. KEK ka këshilluar të gjithë të interesuarit që ta vizitojnë vendin ku do të bëhet rehabilitimi.